Të ngjatjeta, jemi në sezonin e 4 të podcastit Suzan me tema të reja, mysafire të reja edhe plot rrëfime të reja. Ky epizod është i realizuar me mbështetjen e projektit Mbështetje për shoqërinë civile në Kosovë, financuar nga Dukati i Madh i Luksemburgut dhe implementuar nga LuxDev, Agjencia e Luksemburgut për Bashkëpunim Zhvillimor. Shihemi për shumë pak e ju mos harroni me na bu subscribe, like, follow, pse ju edhe na i koment aty këtu. Fillon rrëfimi yt. Kjo është pyetja e parë, edhe ky është sezoni 4 i podcastit Suzan. Na përcjellni të premteve në të shtatë dhe rrjetet sociale. Mirëmëngjesi të gjithëve që po na shihni në të shtatë apo na dëgjoni në shërbime streaming e rrjete sociale. Ky është epizodi i radhës dedikum temës për gratë, të vërtetën dhe algoritmin. Jemi duke fol me gra që kanë ekspertiza në fusha të ndryshme, ku po ballafaqohen me dezinformata, me sfida qysh me definu apo me zbulu të vërtetën në rrjete sociale, ku shpesh dominojnë lajmet rrejshme apo thjesht lufta për klikime që pastaj ka ndikim edhe në politik, në shëndetësi, në arsim e në krejt sene tjera. Mysafire jona sot është Zana Idrizi, një eksperte e integritetit të informatave që po punon për Kombet e Bashkuara në New York, po që ka eksperiencë të gjatë punës në shumë shtete me UNDP. Tong Zana, mirë se na aterove prej New Yorkut në Prishtinë, në tas ligje mund të themi, edhe në podcastin Suzan, për cilin na ka ra me fol ma herët, po që ra puna e u pam, që thojnë, faleminderit shumë. Këtu na e fillojmë podcastin me një pyetje që ja bojmë krejt grave tona të veçanta, ku nis rrëfimi yt. Ku e ke pas mahallën edhe çfarë ndikimi ka pas mahalla jote në personin që je sot, i cili është tu punu në organizata globale si UNDP-a për shembull. Arlind, thanks shumë mas pari për ftesën, ma në fund erdha dhonën këtë kavuqin e portokallët. Fillimisht përgëzoj për temën, se është tema shumë aktuale për momentin, edhe jam shumë e lumtur që peshon Prishtinë të ushtjelu. Prej Manhattan tas ligje, po krejt rrugtimi jam ka nis në Mitrovicë, unë jam e Mitrovicës, edhe jam faktikisht e Tavnikut, jam lindë dhe jam rritë në Mitrovicë. Po më janë pak me keshe për thu këtë karjerën intenzive, se unë prej që e maj men vetër kom qenë që shto. Dhe me thonë, gjithmonë jam konë personi që u marrë me shumë aktivitete, prej klasës 6 kom pas një emision radio, kom punu radio me fëmi, dhe me thonë shumë prej shumë herët. Rrugtimi ka nis Mitrovicë, unë jam linda atje, jam rrit atje, jam me një familje 6 antarëshe, një familje shumë modeste dhe jam rrit me shumë dashni, po që filozofia e shtëpisë tonë nuk konë shkolla është gjithë shka, edhe ti veç do është me mësu, edhe dhe me thonë me mësu edhe unë, me mësu edhe mu marrë me gjana tjera, me aktivitete tjera. Një pikë që u koni një turning point, ose një kthes shumë e madhe, ose një kcim shumë i madhe kështu në jetën time në frëpsime. Dhe unë si zonë, po edhe profesionalisht, në vitin e 12, klasën e 12 të shkollës mesme, unë kom shku në Amerikë me bursën e YES, si exchange student, do me thonë, i kemi qenë 7 veta që jemi zgjedh, unë kom qenë vetmja për Mitrovicës, edhe mund është me marrë me mend tash prej Tavnikut, kom shku në Minnesota, që u kon një jetë krejt tjetër, diçka që as nuk kom pa ma herët, në rast në filma. Edhe kom shku në një familje që kanë qenë gjithçka, art, inovacion, eksperienca, udhëtime,
pak ma ndryshe prej asaj që jom rrit, mirë po që e kanë komplementu shumë mirë, e kanë plotësu shumë mirë njëna tjetrën. Edhe pastaj jam kthy Kosovë, kom kry universitetin në AUK, gjatë kohës kur kom qenë Kosovë, kom bashkë themelu edhe një organizat që u quajt Girls Coding Kosova, edhe për qëllim ka pas përfshirjen e grave në fushën e teknologjisë. Mas kësaj kom shku në Denver, kom kry masterin për siguri kombëtare dhe aty ka qenë gjithçka rreth luftave, tensioneve që unë menoj që edhe këtë temë që e kom zgjedhë dhe këtë master është për shkak të qytetit Mitrovicës, se na jena arrit Mitrovica dhe dim që ka qenë Mitrovica pas luftës. Edhe prej masterit kom fillu punën në OKB, në UNDP në Stamboll, është zyra rajonale, atëra kom punu me 19 shtete të ndryshme duke përfshi Ballkanin, Ukrainën, Azinë qendrore, ku për fat temë interesant gjatë asaj kohe kur kom qenë une, ka fillu lufta në Ukrainë, ka pas shumë tensione në rajon, edhe gjithmonë e kom pa që dezinformimi gjithmonë ka qenë edhe një shtrese e krejt problemeve që ka ndodhur në atë kohë. Në Stamboll kom jetu 5 vite, mas ne kom vazhdu në Bruxelles edhe aty një kohë pak të shkurtë, edhe tash jam në New York që 2 vite aty dhe po filloj punën ku e udhëheqi këtë portfolion e UNDP-s për information integrity, integriteti e informacionit, që në gjuhën tonë është kjo adresimi, parandalimi i dezinformatave. Po, jem tash prap nuk po du ju do mahallave, se po mdoket që na muj me qenë gjenerata e fundit që e dim jetën në mahall, pa elemente digitale, e tashti qysh mahalli kemi majt kontaktet, jemi përlaj, kemi merakos besa prind ton të lëdru në për mahall, po tash gjenerata të reja, mahalla e tyne, po është ajo digitalja. Qka po ta mërmenja, sa është e rrezikshme që kjo mahalla digitale për të rritë? Jo veç këtu, po gjithka? Gjithka, po. Na përpara prind tonu bëjshin marak, me najt na jashtë, tash na po bom marak, sa po na rrin prind. Rifnit mrena. Se sa po na bin mrenda dhe sa prind po na rrin Facebook, do më thonë kohëve të fundit. Këto mahalla digjitale që po thuti, këto menoj që kanë shumë të mira dhe na kena shumë benefite për që na kanë ardhur. Për shembull, unë jetoj në New York edhe për New Yorkut arri me qenë pjesë e diskutimeve këto, arri me po muhabet me shoqni me najt. Mirë po, e kanë edhe këtë pjesën e rrezikshmërisë, ti po thu to mahalla që i kemi pas na përpara, këtu e kam pas një limit, ke dal, ke lujt 1 orë, 2, je kthy mrenda, nëse ka ndodhur diçka, e ke di çapo ndodh, ku po ndodh, ke pas një farë llogari dhënie. Këto prej që ka ndodhur këto mahallat digjitale këtu janë 24/7, edhe tash një fëmijë rrin ton kohën aty, nuk është veç koha, por na nuk e dim edhe çka po përmban. Po shohim bullying, po shohim dezinformatat të ndryshme, po shohim çush po ju ndikon sidomos vajzave të reja, kështu në ankth, në depresion. Sot Greqia e kish ndalu, do me thonë social media deri në 16 vjet për shkak të ankthit dhe depresionit në fëmijë. Që është diçka shumë mirë studiume, përveç që është e palimitume, nuk po dim çka ka në to, edhe fëmijët ose të rit po janë 24 orë 7. E përmene që ashiqare gratë po janë një farë objekti që me qujtë mas shumëti po atakohen, sidomos prej videove edhe fotove që po mrinë në inteligjenca artificiale, mi bo qaq që nuk po mund është me vrejtë, a është e vërtet, apo jo. A kena hynë qatë epokë, me thonë, ku ka me qenë gjithmonë ma e vështirë me ditë qka është rrenë, ose qka është e pa vërtet edhe qka është e vërtet. Kena hy se pak kap nervoza kur e mendon, dhe me thonë që ato që përshohim online as nuk po dimo, a është e vërtet, unë e gjej vetën edhe shumë shpesh të kohën, kështu e shoh, a është me AI, ajo. Kjo që është ka ndodhur për momentin me inteligjencën artificiale, kjo e ka ul kostën e me bo videot. Përpara kur ke dashur me bo diçka
të rrajshme, u desh më ullë me shkrue, me bu photoshope, tash i ki shumë letë, me marim zonin tënë, zonin tem, ftyrën tem, edhe bujmë një video që duket kogja reale, dhe është shumë vështirë me ditë me të vërtet a ka ndodhur ajo. Dhe po qkep qysh dezinformim total, edhe që po thuti po mrin deri te ankthi ose edhe deri te naj fatalitet. Që ka pas raste edhe po ka raste të kohën, sidomos tash apo kena pa me grok në Angli që ka ndodhë, e shohim në raste të ndryshme. Edhe më e keqja është që tash ka ardhur një kohë, edhe kur po janë gjanat e vërteta, po thonë ju se u bu me inteligjencë artificiale. Që është po prind kur po të pyesin. Po. A është kjo AI ajo? Ani mirë që po pyesin. Po mirë që po pyesin, paktën ka ardhur deri që aty që munoj pakës avden mos me bo me një herë share, po ky rasti tjetër që po them është bëhet diçka edhe po thonë jo mi ik fajet ju u bë me AI. Edhe kena ardhur në një kohë që është shumë vështirë me di çka është e vërteta dhe çka është jo. E pa vërteta. Po bëjmë një pauzë të vogël edhe po kthehemi më një herë me zonën. Okej, Zana, ti puna jote që ashtu ta dikton që mu marë me dezinformata të në kohën. Cila është një dezinformat që ka qenë tepër absurde apo e çuditshme që e ke pa najherë që u bu virale online? Ka shumë, veç jo më ka mendoj, unë halo e kam kry këtë dezinformatat që kanë qenë gjatë Covidit me mikroqipa, që kushdo që e merr vakcinë, kena edhe mikroqipa mrena, me na kontrollu, dikush është kana me pa gjurmë, ka po shkojmë, që ka po bojmë, me lidhen shumë mirë me Bill Gates edhe gjithçka u doke shumë interesant, kështu si historie. Edhe unë ishim pak të rëndësishëm, se po na përcjell dikush. Kush është kana kontrollon atë, në është dikush atje që po sheh ka po shkon zona, prej Tavnikut, Prej Tavnikut në Istanbul, Bruxelles, Manhattan. Manhattan e tash krejt e kontrollume. Qysh e përjeton zonë të dezinformimin, si një gru, po edhe një eksperte që punon në këtë fushë? Unë punoj me që temë që gati 6 vite, prej 2019-ës, të më thonë ma shumë se 6 vite. Edhe kom studiu sigurinë ndërkombëtare, kom studiu në Denver, edhe atje dhe më thonë lëndë kryesisht kanë qenë rreth sigurisë, luftave, konflikteve, tensioneve, edhe kom pa që gjithmonë, që sa herë ka ndodhur diçka në botë, gjithë kon edhe një shtres e manipulimit informacioneve. Mirë po atëherë u bë manipulimet informacioneve si propaganda, edhe çashtu edhe i kena studiu na si propagandë, janë bë prej shteteve të ndaja, aktorëve të ndaj, tash me social media gjithkush po mundet me push ato, dhe më thonë mundet çdo njeri që ka akses edhe ka një telefon edhe një kompjuter, sidomos tash me inteligjencë artificiale u bë edhe më e lehtë me bë këto. Unë kështu në jetën personale, unë edhe vetë shoh, sidomos tash e shoh më ndikon edhe tash edhe më herët si bona nervoz që nuk jam ka dimu çka është ose që shohim nuk po mundem me vrej çka është e vërtet çka jo. Edhe kështu me ta jap një shembull, unë kur kesh Mitrovicë dimrit, edhe pa të vërshime, edhe unë kesh jashtë shtëpisë, dhe musafir dikon tu pi çaj, se na në Mitrovicë fina çaj. Edhe na më fina çaj. Na pim çaj mas darkës, edhe pa të shi, edhe unë në telefon, dhe më thonë përcjellsha pak a shumë situatën, por në Facebook, në Instagram, edhe i këqysha video, qaq panik, ka dal lushta, Ibri, e mur Mitrovicën, panik shumë e madhe të njerëz. Kështu në rrjete sociale, edhe do me thonë edhe une rosh. Kur ti në balkon? Dola se rosh si pre, që asojnë, edhe të hep keni ndjenë që një mësh ka ndodhur diçka shumë e madhe. Edhe i tha motrës, hajde qomë se po na merr shpinin. Edhe kur dalë, do me thonë shet që krejt ato video pak janë dalë prej kontekstit, ajo i bre shumë i gjatë, aty ka pas vërshime, ka dalë jashtë, por nuk është një si në qytet, si në katon. E qito big tech companies si Meta, TikTok,
a po ngojnë. Ajo bashkëpunus me klasifiku që të vërtetën e të pavërtetën. Tash Meta, TikTok, këto big tech companies, këto janë pjesë e problemit, po duhet me qenë edhe pjesë e zgjedhjes. Unë që punoj në UNDP, dhe më thonë, na organizojmë shumë takime me ta, për me diskutu që temë, që kjo algoritmi, trit, dezinformatat, qysh po jo ndikojnë, edhe këto vinë takim, dëgjojnë, marrin shënime, shumë shpesh e thojnë edhe ato që ka na edhe dojmë me ni, edhe kem diskutimet mira, që menoj që është një good starting point, paktën kemi një derë të hapur me ta dhe kemi dialog. Mirë po që ka ndodhë pastaj, ajo është pak më e komplikume, se është modeli tyne i biznisit është sa ma shumë me pas dezinformata, me meti sa ma shumë online, qashtu është edhe profiti tyne, dhe nuk ju konvenon paka shumë me ndrejsh krejt këtë situatë, fatkeqësisht. Zonë, për shembull, një person kur i ka lënë 3-4 orë në Instagram, në TikTok, kasu që i ka lënë besa 6-7 orë, edhe algoritmi, edhe gjysh, ajo e formëson algoritmin edhe mënyrën se qysh e she ai ose ajo botën. So është qaj verzion që she qaj njëri botën i vërtet prej asaj qysh është i definum prej algoritmit. A jem të e bo në algoritmin, jena bo në produkt i algoritmit. Sakt. Do me, kur t'hen tash edhe unë edhe te, që tash kur him në Instagram, kur him në TikTok edhe TikToku e regjistron faktikisht, edhe Instagrami e regjistron çdo lëvizje tunën. Sa po rrim një video, sa jena të e këqyr, a jem të e bo share me dikon, a ju edhe e keqja e kësaj pune, dhe që kjo është pjesa më e madhe e problemit, është se kur kush nuk e din çysh funksionon që kjo algoritm, kur kush nuk e din sa dhona janë kanë marrën prej neve. Nuk është, do me thonë, s'ka informacion për këtë send. Nuk ka, dhe kjo është se është si me thonë sekret tregtar, dhe si kur e ruin atë receptën e Coca-Cola. Po. Edhe kjo ruhet recepta dhe me thonë algoritme se çysh bëhet. Po në TikTok për shembull algoritmi funksionon në mënyrë është pak e frikshme. Unë para 2 javë gjys kom qenë në Meksik, në Mexico City, edhe pak para se me shku thash të hi në TikTok edhe vesh të këqyri, që ka janë do restorante, do kafe, ku moj me shku, edhe me switch, me ndru algoritmin, edhe unë jam kthy që një 2 javë gjys, ku marrën në Kosovë dhe algoritmi jam halom që diçka për Meksik. Për Meksik. Edhe është krejt e bo me mbas të asajna që ka na pëlqen, edhe ka studime faktikisht që po tregojnë që 2 veta ndryshme ka një algoritëm krejt ndryshme, edhe unë që tash mundu mu ull, edhe ti e ki një filter bubble, një flus të informacionet, dhe me thonë, mbas të asaj që ty të pëlqen, që ati këqyr pak ma shumë, edhe algoritmi është krejt i personalizum për ty. Ti e ki një realitet tjetër, nëse e këqyrëm, unë e kam një realitet krejt tjetër. A një qëtash pro nësja këshyre ma shumë Suzan, edhe kur shko në New York, e shirë tani me shok atje dhe nuk të ndron algoritme. Po, jo, po du pak me dojnë kështu për ma ka pozitivja, se apet telefone jonë është një farë kutije magjike, sidomos për me rujt kong, pavarësisht që disa prej neve janë koleksionar vinyls dhe i dojmë shumë, po pas Spotify, dyqysh ka një herë edhe nuk mujmë. Qka është një kong që Spotify jëtë o ljovë? Ty altu e lëshuti të në kohë një kong shqip që kishe pas qef me do dhe me neve. Ka shumë kong shqip që unë i ngaj kur të merr malli, ashtu kur të merr malli për shtëpi. Edhe unë kur e menoj shtëpinë ose më kthy ose gjithçka e menoj gjithmonë Mitrovicën. Edhe ngaj shumë Mitrovica Ali. Kështu që Ka gjako Mitrovica Ali që knojnë mirë. Shumë kena, sidomos kong të pak ma vjetra, për shembull, kena Marigonën, Tentin, Binatorin, normal. Po unë sot kisha dosh me zgjedh një kong të Hakemisinit,
Është një këngë idile verore edhe është shumë e mirë. Këngën do ta shkruaj dashuri, leckat zemrës si me ti kemi. Mos më haro t'lutem përsëri, s'mund t'jetoj pa ty. Syt e tu gjithnjë më napin drit, balli yt për mu çdo herë shëndrit. Zonë, që shë edhe në te AI është të ndryshu shumë profesione, edhe shumë të ri, dyqysh kur të folë me ta, po janë të pasigurt për të ardhmen e tyne qysh ka mu zhvillu, si pas te, cilat aftësi ose drejtime duhet mi zhvillu të rinjt, sidomos vajzat, për me qenë të suksesshme në qitë epokën e inteligjencës artificiale. Po i shohëm plot në panik edhe nuk ju vëj faj trive që nuk e din që ka me bose. E po shohëm tash inteligjencë artificiale kam i marrë këto punë, kështu, ashtu. Unë menoj që nashta këshilla jam e parë kish me qenë që inteligjenca artificiale ka dhe shumë të mira. Nëse na merr diçka, po hapen edhe profesione tjera, që menoj që është me rëndësi edhe është një aftësi që gjithkush do të me ditë, me pas, është mos mjutu që sajna, po me punu me to, edhe me këqyr qysh çka do që na ndihmon punë, ndihmon shkollë, po me punu me to në mënyrë meshme, jo edhe me prit gjithçka prej ChatGPT-s me ti krye sejat e këto se ajo nuk të vyn kur gjë edhe Edhe nuk është të funksionu, edhe nuk është të jo, ajo edhe ChatGPT është kështu language model, e merr krejt çka do që ka online, po nuk e ka alo atë kapacitetin ty me të ofru ideja të reja, edhe ma mirë se ti nuk mundesh me ditë kërkush ka me shkru edhe çka me bo. Edhe aftësia e dytë që une për veti, halo munona me përmirësu, ose me perfekcionu, ose me bo ma mirë, është aftësia e rrjedhimit, networking. Ajo të vyn, nuk ka inteligjencë artificiale që ka me ta ndru ato, edhe që ka me ta marrë ty ato, se që kjo human touch. Human touch, po human connection ka me qenë edhe më e rëndësishme, sidomos na edhe tash po shohim. Ka shumë rrim shumë të nkuon telefon, të nkuon laptop, punojmë, kur gjë nuk e ndron si që tash mu ullë qëtë dhe me bu qëtë muhabet, është pak ma ndryshe se nëse i shumë konë online. Kështu që kjo pjesa me urrjedsu, me bu një rreth, me taku njerëz, kjo aftësia me folë, është shumë e rëndësi. S'ka me vdek kur. Asnjëherë, s'ma merr mendja. Po edhe e fundit që kësha me thonë, sidomos për gra dhe vajza të reja, është zëri publik, public speaking, më mësu me folë edhe me mbrojt argumentin tonë, se na peshohim tash me rrjete sociale, gjithmonë janë targetume, po sulmohen, është shumë rëndësi edhe me ditë për çka je që aty, me mbrojt vetër, me mbrojt argumentin tonë, me qenë publik. Shumë e vërtet që gratë mas shumë të pësulmohen, sidomos gratë që janë figura publike, edhe ajo është kogja një farë droje nëse ti karierat qënë në qatë drejtem, apo doket që është pak si një farë, që shme thonë, si sad moment, nëse ti mund është me ndru kohjen nëse je shumë e mirë në public speaking, nëse je një gru që mund është me qenë politikane suksesshme, edhe që kjo targetimi me të sulmu publikisht, a menon që a është gjuna me ta ndru anën, atë ka ra me po najset t'il. Po, është gjuna, tash na ka shumë publikime që po tregojnë qysh po ju ndikon ose sa po sulmohen gratë që veç janë politikës. Edhe këto në Kosovë kena pas, edhe ka studime këto që i janë me shifra marrament se 90% komenteve që vinë janë gjuhë të rrjetjes grave ose qysh sulmohen, edhe i shohim edhe ashtu edhe sulmet janë shumë ndryshme që ju bëhen
burrave dhe ndrysheve që ju bojnë grave. Burrave është zakonisht a ka marrë një vendim duhur, apo bën punën e duhur, boni kështu, boni ashtu. Për gratë prekën moral, prekën pamje, nuk po du me përmend emra, po për shembull në 2023 në gjatë zgjedhjeve në Kosovë, ajo narrativa për humbjen e peshës të ish presidentës, ajo ka qenë diçka shumë big, si me qenë lajm nacional, ajo ka qenë online edhe nëse i ke pa krit komentet, angazhimet, ka studime edhe që tregojnë me mira angazhime rreth asaj narrative që është një është shumë sad që po të është e mërzitshme, është një ankth publik. Edhe tashti mundesh me marrë me mend dikush e re që don me hi në jetën publike, don mu marr qoftë me politikë ose aktivizëm ose edhe gazetare me qenë, edhe kur i sheh gjithçto ta jep një far frike, edhe fatkeqësisht ajo është ma zor me mat këto, me pa sa po ndikon, po kena me pa që sado që po mundohem me i përfshi gratë në jetën publike, po edhe po shohim që gratë po tërheken për kësaj jetës publike. Edhe një prej arsyeve është edhe që kjo dhe nuk i vën faj kërkujna se është pak e frikshme që nesër ta merr dikush foton edhe me fotot tonë dalin videot ndryshme dhe ti derisa e demanton që ajo është një lajm i rrajshëm ose u bë diçka një dezinformuar që ekzistoi ke ma herët një kështu që më thonë se një narrative të mendumet, çdo promo është promo e mirë, po nuk po muj me duru, po m'duket moqa ato. Nuk e di, në qëtë rast, unë qasi promo nuk isha pas që me konë. Jo, është pak e të mërshme, edhe tash ti merrem me men me dëval ty diçka ku shkon, me shku në polici, derisa gjinët, ajo përhapet, përfshihet, e plus na jena shumë vend i vogël që me një herë bëhet. Po du me të vetë për një pyetje shumë konkrete. Qysh mundet një person mrena 5 sekundave me dyshu që një lajm ose video mundet me konë dezinformat. Tash po mendoj unë edhe për vetit, këto lajme që janë dezinformata, këto zakonisht ta japin një ndjenjë shtin me reagua. Dhe kur e sheh dhe lexon ose se gjithmonë ose janë dashakeq ose kanë një gjuhë rrjetjes ose diçka, 5 sekonda mas pare unë kisha thonë nalo, që ajo është e para, nëse e sheh, mendo pse po shfaqet, kush po shfaqet, kush po shfaq këtë lajm, ka po të vjen, këto lajme që i shohim me tituj, me letrat mëdha skandaloze, nëse nuk ato gazetaria e mirë nuk ta jap ty çat ndjenjen e skandaloze, bën e këto, bën e ato. Kështu që ajo është diçka lajme që vijnë me një pikpyetje në fund titull, edhe ajo dosh me ditë që një lajm nuk bën ty me mendu a është e vërteta ju, ajo me siguri ka spekulim. Edhe e fundit këto videot me inteligjencë artificiale është mirë pak a shumë me pa, vetëm me këqyra a është ky, a është edhe dikun tjetër, a ju, apo shohim që këtu janë pak si inkonsistente. Ka një herë vrejen pak a shumë se e kanë një deformim, nuk janë gjithmonë shumë perfekte. Po unë mendoj që kur e sheh një lajm edhe po të bën me 3 zemra shumë fort, nalu pak nalu para se me bu share, para se me u angazhu me to se diçka mundet me pas. Me qëto të rohun atë zemrës, po du me të kallëzu që i erë fundi që ti po të kost. Shpejt i ka arë. Shumë shpejt, dhe mu gjithë mdo këtë shpejt, se në shtapë se ke muhabeti shumë i mirë edhe të nkonjëm të po Manhattan Woman, kështu që faleminderit shumë zonë që e ndove qëto minuta të Kosovës tonë të dashur, me neve me ardhë këto.
Edhe unë u knaqa, po shpresoj që u knaqa edhe ti. Faleminderit shumë u knaqa dhe thanks për ftesën. E ju të dashurit ton, faleminderit që na ndjekët përsëri, edhe mos harroni me na bu subscribe, like, share, comment e krejt tjerat që tashmë i dini se AI ne kena pjesë tjetës. Këng. Ku fillon rrëfimi yt? Kjo është pyetja e parë, edhe ky është sezoni 4 i podcastit Suzan.